Una serata terribile, una serata che ha già ammazzato il calcio. Ho sentito, ho letto ieri che hai detto. Ma sì, lo sport e il calcio dovrebbe vivere in contesti diversi e dovrebbe essere Un un motivo di grande gioia per tutti. Così non è stato, sapevamo che la partita era una partita molto difficile, molto tesa E dirim qëndeshja ishte një ndeshje e vështirë, e purtroppo l'unico tendosur. inconveniente è che è stata giocata in un clima di tensione Dhe per enorme, in fat uno keq stadio che u non luajt në një era klim të adeguato per jashtëzakonshme gli eventi. tensioni. Però vedo che è iniziato un po', cioè una clima non così positiva quanto riguarda cosa succederà poi. Ma Po, come cosa succederà è una cosa che non dipende shikoj da noi, që nuk dipende është da një klim shumë chi pozitive, çfarë pritet të giudica ndodh më pas, është a livello pyetja. di UEFA. Noi abbiamo Do fatto t'jetë quello che UEFA dovevamo që do të fare, gjykojnë, ne bëm ato që abbiamo duhet të giocato fin kishim che c'era la bërë, possibilità di giocare. Quando luajtëm l'arbitro për ha sa kohë deciso që di kishim sospendere la mundësi për të partita, luajtur. siamo entrati Pastaj ishte vendimi i molto in arbitrit spiegatoi për të con il pezulluar comandante ndeshjen. e abbiamo Hymn solo dhomat e subito zhveshjes ashtu soltanto siç delle edhe urdhëroi grandi arbitri. ingiustizie perché sono entrati tifosi e hanno Ndërkohë picchiato që alcuni nostri psuam giocatori, shumë credo che padrejtësi, questo pasi sia hynë veramente una tifozët cosa edhe qelluan lojtarët tanë. inconcepibile. C'è una cosa che Mister, c'è una cosa che non ci dà la possibilità di prendere 3 punti? A cano Questo dice lo che non ne chiederemo abbiamo un domani, sim per ti tomar dirò. trafficat. Non è un problema sul quale adesso porrei Ky nuk është një il focus. problem Il mbi të focus è che noi cilin siamo do andati lì, doja abbiamo të fatto una fokusohesh partita atash. Më fokus che i është që ne dovevamo shkuam fare, atje, pensavamo sul bëm punteggio di ndeshjen 0 a që duhet 0, kishim avevamo bërë, annullato la ishim në partita con un rezultatin errore 0-0. tattico e credo Ishim che la mirë, pra e squadra abbia lezuar fatto mirë taktikisht una buona ndeshjen. prestazione. Poi Squadra bëri paraqitje të mirë. sono entrati altri fattori Pastaj che hanno hyn scatenato i faktor të problemi. tjerë që Lo solën problemin. deciderà chi valuterà. Do Si ta aprirà vendosai un'indagine, që do credo, ta vlerësoi su këtë. questa partita Tashmë besoi se është hapur një e hetim chi për këtë avrà ndeshje. ragione alla fine verrà risarcito di tutto. Dhe kush Un'informazione ka drejtë në fund do che të si shpërblehet prende për la gjithçka. decisione il 23 di ottobre. Do të Io merret credo che vendim në invece 23 la tetor. decisione finale sì, ma credo che questa Mendoj se vendimi cosa finale do të nel merret giro di pikërisht pochissimo atje, avremo già por una besoj prima se per sentenza. shumë pak do të Ma kemi considero një che la vendim presentenza të parë. dirà, la UEFA decide di indagare sulla partita, quindi la lasciano in sospeso e indagherà fino a quando UEFA non ka arriva il vendosur giudice. që të hetoj Ma questo è un problema për che non ci riguarda. ndeshjen, po Noi ky non është ci një problem riguarda që di nuk na takon chiarire i ne. fatti, sapere che Ne ci na siamo takon që comportati të delle sqarojmë persone faktet, serie, che abbiamo që subito kemi un sacco di pësuar angherie, non so se riuscite a disa capire, di angari, problemi, di disa lanci di pietre, di lanci probleme, di monete, lëshime di tutto, di gurësh, più monedhash, dentro gjithçka il tjetër. campo prima degli episodi che ci ha Në tirato fush i përpara se të petardi ndodhnin incidentet, al nostro giocatore Agolli quando stava per battere il calcio d'angolo, e da siç ishte lì edhe poi rasti i è Tymuses successo ndaj tutta una lojtarit serie ton Agolli kur di ai cose. Questo do è qualcosa të che è rilevante che realizzonte pra chiedo edhe goditjen nga këndi. a la direttrice del nostro dipartimento di informazione. C'ha l'Albania una parte di colpa per quello che è successo ieri sera? A ca Shqipëria Su faj për atë cosa? se Basta çfarë che mi dica su ndodhi cosa. mbrëmë? L'Albania si sente vittima Shqipëria ndihet soltanto e non viktim. certamente colpevole di nulla. L'Albania ha fatto quello che doveva fare. Shqipëria bëri atë që duhet kishte Cosa bërë. doveva fare di più? Stare in campo e farci ammazzare? Çfarë duhet bëndëm Se shumë? vogliamo Qëndrote në altrimenti, fushë dovete dhe trovare le të persone lejonte sbagliate. që Noi ta vogliamo vrisnin. sopravvivere, cercare di uscire da un campo Ne donim dopo che që abbiamo giocato una të mbietonim, partita të tentonim që dove dillim ci sono le nga condizioni per fusha poterlo lojës. fare con grande sicurezza e non dove i tifosi vengono dentro e picchiano i giocatori. Questa Nuk mi sembra mund una të cosa qëndroni në fushën e allucinante. lojës në 27.000 momentin kur persone tifozët contro vinë 300.000 edhe persone rajnë è una lojtarët. sperequazione enorme. Si poteva evitare una dimostrazione della nazionalità Mund të domanda, l'abbiamo fatto shmanghi noi? Domanda. È shfaqja stata la federazione a e farlo? Lo ha fatto la squadra? simboleve Non è che kombëtare. possiamo comandare sul Pyetja mondo është, noi. e Noi bëm possiamo ne, e bëri squadra, gestire le cose che e sono bëri dipendenti dalla nostra federata, volontà. Il resto ne sono fai degli administruam shumë altri. mirë Se pjesën poi tonë, pjesa tjetër da una kontierve. bandiera che vola per aria Nëse serve per flamuri që scatenare l'ira della fluturon, gente, shërben ci può essere l'ira della gente, ma la gente non deve entrare Për nello të stadio, tërbuar non deve entrare dentro lo campo. Njerëzit nuk duhet të hynë brenda në Questa è una stadion. cosa inammissibile. Kjo Il është gjë e campo deve essere papranueshme. recintato. Se non Fusha sei duhet jetë recintato, devi sapere che i tuoi rrethuar. tifosi li puoi gestire. Devono Nëse stare lì. nuk është Non possono venire in campo rrethuar, atëherë duhet që prendere tifozët të cazzotti i nostri administrohen. giocatori. Nuk mund që Tanto più tifozët che hynë në fushën e anche lojës edhe un të kapin me grushta lojtarët miss ambiente tanë. dello stadio, uno steward, ha dato un cazzotto Për al nostro tepër që edhe capitano. një Questa è roje una cosa sigurisë un gravissima. pas Questa è una që i cosa che dha një non esiste. grush pra e qëlloj me grush Stiamo një prej qui per parlare lojtarëve di tonë. Kjo është cosa? një gjë shumë e rëndë. Calcio o di altre cose? Ad Kjo un është një gjë certo që s'ka punto lidhje hai me avuto futbollin. paura, mister?
Në far pike patët frik, mister? Io credo proprio di sì, perché mi sembra che la situazione stesse sfuggendo di mano alla polizia. Pasi u duk sikur situata po i shpëtonte nga duart policisë, secila nuk kishte më kontrollin e situatës, edhe tifozët hynë me shumë lehtësi në terren e lojës. Ka ndodhur diçka tjetër më parë në jetën tënde? Absolutisht që jo. Besoj se është një rast unik. Una cosa sulla quale pensare molto. Edhe është një gjë mbi cilën duhet që të mendojmë shumë. Era una partita a grande rischio tra Serbia e Albania, l'avevo detto. Io stai in deshe me shumë rrezik mes Serbisë dhe Shqipërisë, e thash që në shkurt në mars, më falni në mars, decisioni di non far giocare l'Armenia contro l'Azerbaigian, di non far giocare Gibilterra contro la Spagna, che sono situazioni. Io stai që në rastin e shortit kur UEFA vendosi që të mos lejonte të luante Spanja me Gibraltarin apo Azerbaigjani me Armenin, vuol dire riaprire queste vecchie ferite. Që të luash do të thotë që të rihapësh këto plagë të vjetra, është një zgjedhje që unë nuk jam dakord, por që i adaptohemi asaj se çfarë vendos UEFA. Nëse kujtojmë Itali-Serbi të 2010-s, Italia mori 3 pikë. Jo, nuk është e njëjta gjë me atë se çfarë ndodhi në atë rast. Atëre Ivan edhe kompania nuk hynë në fushë, thjesht ndeshja u pezulluar për lëshim të sendeve të objekteve. Në këtë rast, pra në rastin e Beogradit, në rastin e dieshëm, tifozët hynë në fushë dhe ranë lojtarët. Nëse do të donin të vdekur, mjafton që ta thonë. Historikamente la storia della tifoseria serba. Un mendoj që UEFA do të marrë përsipër gjithçka që ka ndodhur, edhe që do të marrë kohën për të marrë një vendim. A do të hyjë politika për marrjen e këtij vendimi? Un mendoj që faktet janë të pranueshme dhe faktet i kanë parë që të gjithë, pra edhe janë të verifikueshme me foto edhe me video.